Duke luajtur kartën se Bashkia e Vlorës ishte e para që nisi aksionin kundër ndërtimeve pa leje në Bregdet, Shpëtim Gjika ka shpërthyer në akuza dhe ironin ndaj policisë lokale, duke reaguar për procedimet penale të nisura ndaj punonjësve të agjencive ligj zbatuese për ndërtimet pa leje, Gjika thot se mënyra e veprimit të policisë nuk i shërben zgjidhjes së problemit. Më vjen keq që policia e shtetit po vepron në një mënyrë të tillë më shumë mediatike se sa një veprim i cili t'i shërbej zgjidhjes së këtij problemi dhe këtij fenomeni në qytetin e Vlorës, ashtu sikur se në një farë mënyre edhe e vlerësoi këtë angazhim të ri të policisë së shtetit, e cila më në fund ka kuptuar dhe ka vlerësuar që një pjesë e detyrave të saj, krahas detyrave të shumta që ka për sigurimin e rendit dhe të qetësisë, është edhe pjesa e angazhimit në sinkron me strukturat e inspektoratit ndërtimor të bashkisë dhe inspektoriatin kombëtar në funksion të parandalimit të evidentimit dhe të procedurave të tjera ligjore që kanë të bëjnë me shkelësit e ligjit në procedurat e ndërtimeve pa leje. Ai thosë se vetëm në 3 muajt e fundit Bashkia e Vlorës ka denoncuar në polici 185 ndërtime pa leje, ndërsa policia ka vepruar vetëm për 5 prej tyre, sikurse hedh akuza edhe ndaj gjyqësorit. Dhe nga 185 kallëzime penale që ka bërë Bashkia e Vlorës me firmën e kryetarit të bashkisë, janë çuar në gjykat vetëm një rast për shqyrtim në gjykat, janë pushuar 5 çështje. Kryetari i Bashkisë së Vlorës thotë se veprimet e njësisë vendore janë në sinkron me programin e qeverisë së Rama dhe paralajmëron se aksionet kundër ndërtimeve pa leje do të vijojnë.